Përshëndetje miq. Kemi një rritje të tonaliteteve të deklaratave të Berishës për sa i përket ngjarjeve të fundit, të cilat filluan me arrestimin e nipit të tij, me dhëndrit të tij ndjes lapsusin dhe që po bashdojnë edhe nga përkrasit e tjerë. Kështu kemi zonjën Josefina Topalli e cila bën fjalë për një rritje të aktivitetit në mbrojtje të Berishës për protesta. Kemi zotin Arben Ristani që bën të njëjtën thirrje dhe kemi pasaj jo deri në thirrje në nivelet e çmendurisë të Strazimirit i cili përmend do të fut nuancat të përçarjes duke thënë që erdhët na morët pronat e tjera duke harruar që Shqipëria ka pasur shumë qendra të kulturës, duke filluar nga Shkodra, Gjirokastra, Korça, Vlora, Berati, dhe askush nuk ka ardhur këtu si plebe, por është një zgjedhje e shqiptarëve për ta bërë Tiranën kryeqytet, duke i dhënë vlera këtij qyteti, me gjithë respektin që kemi për vandalit. Por kjo hyn në atë frazeologjinë që ka filluar e përdor shpesh Berisha, kohët e fundit, duke bërë fjalë për ndarjen jug-veri, duke harruar që nuk është më në vitin 1912, por shqiptarët tashmë kanë bërë martesa të kryqëzuara, jugor me verior, verior me jugor, kanë punuar në vendet e njëri tjetrit, sot në po të shkosh në qytetet të ndryshme të vendit, gjenë me shumicë verior që kanë preferuar zonat bregdetare, si kurse ke me shumicë jugor të zonave të thella që kanë bajtur në zonat bregdetare. Pra është një budallëk i pashoq kjo rrugë që po ndiqet, krahinarizimi i vendit. Duhet të kujtoj këtu që Tirana tashmë është një metropol ku ka lindur një brez i dytë dhe i tretë i të ardhurve nga Veriu dhe nga Jugu, të cilët tashmë e ndjejnë veten Tiranës, dhe këto janë budallëqe me ok që bëjnë po që tregojnë një lloj paniku te opozita ose më saktë te ndjekësit e Sali Berishës, të cilët me sa duket nuk kanë më nocione se si funksionojnë shtetet moderne. Dhe prandaj janë edhe në këtë gjendje që janë. Kjo tregon edhe një lloj deliri kur që duke pasur pushtetin, në kohën që kanë pasur pushtetin, kanë menduar sikur nuk do ketë kur një kontroll. E vërteta është që Sali Berisha është në panik, ka deklaruar që kush nuk lufton në këto moment kundra diktaturës, në fakt, kjo nuk është diktaturë, është një lloj pastrimi kirurgjikal që po bën drejtësia në politikë. Pra, Berisha ka deklaruar që kush nuk vjen të lufton me mua, më mirë mos ekzistoj. Më vjen keq, po shqiptarët nuk kanë ndërmend të qohen të luftojnë për problemet që ka familja Berisha. Shqiptarët madje janë një popull që ka një lloj problemi me pasurimin e shpejt dhe të pajustifikuar të politikanëve dhe të oligarkëve shqiptar, sepse u nisëm që të gjithë nga i njëti stad dhe pam që çuditërisht legun këtu e fituan kush kishte pushtet, kush ishte i korruptuar me pushtetin, kush i jepte lek pushtetit, kush ndante lek me pushtetin. Jo më larkë, se sot janë sekuestruar dokumentat të një njeriu të zotit Gaçe, bashkëshortit të Olta Gjaçkës, i cili është njeri i afërmi kryeministrit Rama, është miki kryeministrit Rama. Mos harrojmë këtu që është akoma në burg Vangjush Dako, njeri edhe ky i afërt i kryeministrit Rama, pra spaku ka filluar e godet majtas edhe djathas. E ndërkohë Berisha, kur i vjen zjarrit e shpia, bën thirrje për revolucion e thot që e kanë me mua politikisht se unë jam kundër diktaturës. Në fakt, më sistem pleher se bëri Berisha nuk ka si bëhe, sepse është një thënie e vjetër, është më e mirë diktatura e pastër e shtetit se sa diktatura e rrugës dhe diktatura e anarkisë. Berisha ka pasur diktaturën e rrugës dhe diktaturën e anarkisë. Kështu që
Shqiptarët e kuptojnë shumë mirë që kjo nuk është një diktaturë e Edi Ramës. Edi Rama mund të ketë problemet e veta, vetëm se diktator nuk është, ende nuk ka vrarë njerëz në rrugë, mund të ketë problemet e veta me drejtimin e shtetit, pa tjetër. Mund të rrim ditë nata kritikojmë, madje do kishim dëjtur. Sigur mos ishte në përkëm Berisha, i cili është një ndër njerëzit, një aseti më i madh që ka Edi Rama. Është njeriu i cili, duke qenë në opozit me atë biografinë e tij të zezë, të shkuarën e tij të zezë, e bën Edi Ramën të duket i qelibart. Berisha gjithmonë aset ka pasur të vetin që mund të destabilizojë Shqipërinë. Dhe e ka destabilizuar Shqipërinë, ka pasur raste në histori, po tashmë nuk e bën dot më, nuk e bën dot më sepse amerikanët i kanë hequr vizën dhe si tillë pastaj me aferat e korrupsionit që kanë për këmb, mund t'i shkojnë mbrapa njerëz që kanë përfituar, po nuk i shkojnë mbrapa ata fakir fukarejnë që e kanë pasur deri dje si bajraktar, si njeri të ndershëm, si njeri i cili do t'i bënte me lekeve ata, por i ka lënë mbas 33 vjetë shtrok, pra ata që bëjnë masat. Kështu që, ky është guri fundit i Berishës, destabilizimi vëndit për të treguar që janë faktor dhe për të thënë Amerikanëve dhe spakull që shikoni kujdes, sepse kostot e rëzimit tim, tashmë të rëzimit të mitit dhe të rëzimit të ekonomik të ti, janë shumë më të larta se sa po të më lini të qetë. E katë kotë është, janë logaritë e bëra dhe logaritë janë që Berishës do t'ja heqin puplat një nga një. Unë si gjithmonë, ju rikujtoj të bëni pjesë e kanalit tonë në YouTube, Dritare TV dhe të kanalit Rudina Gjunga dhe të lini komentin tuaj. Mbas pak do transmetoj një intervistë shumë të bukur me një njeri të cilin unë e vlerësoj shumë, shkrimtar, njeri që ka kaluar vite e vite të tërë 26 vjetë në burgjet e komunizmit, në burgun e Burrelit, jo në kampe, se kampet për para burgut ishin lule. Një njeri i cili me gjithatë ja doli që të ruante një ftohtësi dhe një qartësi gjykimi për të pasur zili. Mbas pak me zotin Daud Gumeni. Faleminderit dhe mirëpafshim.